الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يتويم نكوهن كو مشوم من دويم پر پاسوري ساتش من دويم پر ايمان او زين. يتويم نكوهن كو مشوم كويدي سمي سسي تاروهن پاسورين ساتش كويدي سمي سي تاروهن ايمانين او زين. يتويم نكوهن كو مشوم غايله më shumë dert e kemi dynjan dhe pasurinë e kësaj bote se sa që kemi dert ahiretin dhe ditën kur do të llogaritemi para Allahut fuqiplot. Jetojmë në kohën ku më shumë dert, më shumë gajle e kemi se çka do t'i themi patronit nesër për gabimin çka i kemi bërë sot gjatë punës, se sa çka do t'i themi Allahut në ditën e ahiretit për gjunahet e panumërta çka i kemi bërë në këtë botën, këtë dynja. E kemi këtë gajle për shkak se patroni na jep rrogën në fund të muajit, e nuk e kemi gajle se Allahu do t'na fuse në xhennet ose do t'na fuse në xhehenem. Wallah, betohem në të madhin Zot, madhin Allah, se sikur ta kishim pasur këtë dert, këtë gajle, të gjithë do të ishim prej xhenetlive. Sikur ta kishim pasur gajle ahiretin, ashtu sikur që i kemi gajle këtë botë, këtë dynja, të gjithë do të ishim prej xhenetlive. Sikur të vraponim mas ahiretit, sikur të guteshim të vraponim mas xhenetëve të Allahut Azza wa Jall, ashtu siç vrapojmë mas kësaj bote, mas kësaj dynjaje dhe mas pasurisë të kësaj bote, të gjithë do të ishim prej xhenetlive. Po lusë i madhin Zot, i madhin Allah, të na falet, na më shiron, prej të dhe voçmive Allahu të na bon. Pra ndaj unë viceki dy hadithe dhe një thënje, ku pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam thot, e gëtenim khamsen kable khams, shfridzoj 5 gjera para se të arim 5 gjera të tjera. Një prej tyre, shfridzoj pasurin para se të varfërohesh. Pasurin që ti e ke, që Allahu ty të ka falur, për të cilën pasuri ti do t'japësh llogari, gjevap, ke përgjegjësi për këtë pasuri, shfrytëzoe para se të varfërohesh. Shfrytëzoe aty ku Allahu don dhe kënaqet. Mos e shfrytëzo aty ku Allahu i dhurohet dhe për të Allahu ty do të dënon, do të ndëshkon. Hadithi tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nuk do të lëvizë këmba e robit Allahut Azza wa Jall në ditën e ahiretit para se të jep logari për 4 gjëra. Njëherë do të jap logari për këto 4 gjëra, pastaj do të lëvizë këmba e robit të Allahut Azza wa Jall. Një prej atyre 4 gjërave është për pasurinë. Prej ku e mure dhe ku e shpenzove, ku e dhave, ku e lahe? Çat pasuri ti që e mure, prej ku e mure? Çfarë mënyrë ti e mure? A e fitove në mënyrë të halalit apo e fitove në mënyrë të haramit? Ti do të llogaritesh dhe nuk do të lëvizë këmba tënde në ditën e ahiretit pa mos dhënë llogari për këtë pyetje dhe për tre të tjerat. Për pasurinë, prej ku e mure? Çfarë mënyrë ti e fitove këtë pasuri? Dhe ku e dhahe? Ku e lahe? Si e shpenzove? Tregohet në gjeneratet e para, kur dikush prej burave ka dalë prej shtëpis për ta kërkuar nafakën, për ta kërkuar riskun, familja, bashkëshortë e tij, fëmijët e tij i kanë thënë: Iyyaka wa kasbul mali bil haram. Kujdesu nga fitimi i pasurisë në mënyrë të haramit. Ki kujdes, mos e fito pasurinë në mënyrë të haramit. Sepse ne mundemi të bëjmë sabër nga untia. Ne mundemi të rrim të unët. Ne mundemi të rrim të uritur. Mirë po, nuk mundemi të adurojmë zjarmin e xhehenimit. Nuk mundemi të bëjmë sabër durim, duke na ndëshkuar Allahu subhanahu wa taala me zjarm të xhehenimit për shkak të kësaj pasurie që ti na e sjell të shtëpia. Prandaj, ki kujdes. O ju prindër, o ju vëllezër, o ju burra, o ju të gjithë të cilët e keni për emanet, e keni obligim që ta kërkoni nafakën, ta kërkoni riskun në mënyrë të halalit, keni kujdes se çfar nafake, çfar pasurie ju sillni shtëpitë juaja, sepse
ju dhe të pyetini së bashku edhe unë me ju, se prej ku e kemi marë, prej ku e kemi fituar, qëfar mënyre kemi fituar dhe ku e kemi lanë në qatë pasuri. Allahu na falët e na më shiroft, me na fakë të halalit, Allahu na furnizoft. Wa akhiru dawana, anil hamdulillahi, rabbil alamin.